Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj dhe mbrojtja e tij kanë bërë të qartë se deri tani nuk kanë marrë asnjë provë të përdorshme për të ushtruar një mbrojtje efektive në gjykatën e GKK-s, sipas ekipit ligjor. Aktet e dosjes janë dorëzuar Veliajt nëpërmjet USB-s, e cila nuk mund të përdoret në qeli, duke penguar njohjen reale të materialeve të hetimit. Procesi nuk mund të vijojë pa u garantuar që i pandehuri dhe mbrojtja e njohur me materialet mbi të cilat do të zhvillohet gjykimi, një standard i pandryshueshëm i procesit. Avokatët gjithashtu vënë në dukje volumin e materialeve që arrin mbi 60.000 faqe, të cilat kërkojnë kohë të mjaftueshme për t'u lexuar dhe analizuar. Ata kundërshtojnë pretendimin e Spakut se kërkesa e tyre për njohjen me aktet ka qenë i qëllimshëm. Çdo shtyrje është vendosur nga gjykata pas vlerësimit se kërkesat ishin të arsyetuara dhe të domosdoshme për ushtrimin e mbrojtjes, pavarësisht mungesës së kohës së mjaftueshme dhe mungesës së aksesit të plotë në materiale, përfshir faktin që Veliaj nuk ka ende në dispozicion asnjë provë të dosjes. Mbrojtja ka punuar intensivisht për të qenë plotësisht bashkëpunuese me gjykatën dhe për të mos u bërë shkak vonesash. Mbrojtja gjithashtu ngriti dyshime mbi veprimet hetimore shtesë të Spakut të kryera midis korrikut dhe shtatorit, të cilët sipas saj mund të mos përputhen me materialet e depozituara në gjykatë, duke sjellë shqetësime për integritetin e dosjes.